الحمد لله الذي يقول الحق وهو يهدي السبيل، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. الله جل شانه وجل جلاله وفلندرين Prejtin, dihme, mëshirë, udhëzim, falje për mëkatet tona kërkojmë. Dëshmojmë se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut, dhe dëshmojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguari i tij. Allahu e dërgoi me shpallën e tij të fundit, Kur'anin famëlart, udhërofyës për jetë të lumtur në këtë botë dhe udhërofyës për lumturinë të përhershme në ahiret. Paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të dalluar dhe mbi gjithë ata që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, Allahu subhanahu wa taala në Kur'an na jep disa porosi. Dhe një prej porosive kryesore, ose mund të themi porosia kryesore e Allahut, është që të jemi të devotshëm. Allahu në Kur'an thot: "I keni porositur ata të cilët kanë pasur libër para juve, edhe juve ju keni porositur që të jeni të devotshëm, që të jeni ata që janë më pranë Allahut subhanahu wa taala. Me qeni devotshëm, do me thonë me qeni musliman më i mirë, musliman që i nështrohet dhe i përullet Allahut subhanahu wa taala, musliman i cili e flet të vërtetën, bën vepra të mira, largohet prej mëkateve, musliman i cili beson në ditën e gjykimit, ditën kur do të dalim para Allahut subhanahu wa taala dhe do të japim llogari për atë që e kemi bërë. Me qenë devotshëm, do të thonë me ecë në rrugën e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Me qenë devotshëm, do të thonë me u largu prej mëkateve të mëdha. E mëkati më i madh është shirku, që ta barazojmë dikë me Allahun xhelleshanuhu ve xhellaluhu. Prandaj të nderuar vëllezër, ta kemi parasysh këtë porositë Allahut subhanahu wa taala, e cila ka qenë porosi për gjithë popujt, të cilëve Allahu ka dhënë libër, po ashtu e për neve. Dhe në fund të ajetit thot: "Wa in takfuru", e nëse ju e mohoni këtë, nëse ju nuk e pranoni këtë, atëherë ta dini se Allahu t'i takon pushteti asaj që është në qiej dhe në tokë, e ta dini se Allahu është ai i cili nuk ka nevojë për juve, është më i pasur, i pasuria e tij është absolute, dhe Allahu është ai i cili është i falendëruar. Nëse ne nuk e falendërojmë, Allahu i na zëvendëson neve me disa njerëz, krijesa të cilët e madhrojnë dhe falendërojnë Allahun subhanahu wa taala. Sikur se ka thënë në një ajet, nëse ju nuk jeni falendërues atëherë, Allahu do t'ju zëvendëson me popull tjetër dhe ata nuk do të jenë sikur se ishit ju. No, nuk do t'janë sikur se jeni ju në aspektin e mohimit të mirësive të Allahut dhe në aspektin e largimit prej rrugës që Allahu na e ka treguar dhe na e ka skicuar dhe na ka urdhëruar që ta ndjekim në këtë botë. Të nderuar vëllezër, jemi në prag të ditëve më madhështore të vitit. Allahu subhanahu wa taala i ka bekuar disa ditë, i ka dalluar disa ditë dhe disa muaj me veçori dhe i ka bërë ato ditë dhe muaj sebepe që ne t'i shtojmë sevapet e veprave të mira, të shumë fishohet sevapi veprave të mira, po ashtu të afrohim më pranë knaqësisë Allahu Gjeleshanu, po ashtu i ka bërë dhe shkak që Allahut ne i falë më katët. Këto ditë janë 10 ditët e muaj Dhulhijxhe. Muaj Dhulhijxhe është muaj i haqit,
Po ashtu në të njëjtën kohë, muaj Dhulhijja është muaj i shenjtë, të cilin Allahu Gjeleshanu e ka dalluar së bashku me tre muaj tjerë dhe e ka bërë obligim që në këtë ditë, në këto ditë ta madhrojmë dhe ta lartësojmë Allahun subhanahu wa ta'ala. Prandaj, jemi po ashtu në të njëjtën kohë, është edhe sezoni i dasmave. Ne sat po sat dolem nga një krizë shumë të madhe, nga një mbyllje të madhe që ishte gjatë pothuajse 2 viteve. Dhe ne, a është e rendi që falënderimin për këtë largim të brengës dhe musibetit ta shfaqim në mënyrë se si nuk është razi Allahu subhanahu wa ta'ala. Sezoni i dasmave është sezon normal që duhet të ndodhë në çdo shoqëri. Dhe është fillimi i ndërtimit të një familje të reje. Por ja që fatkeqësisht njerëzit në vend se me fillu atë punë të hajrit, ashtu si është razi Allahu Gjeleshanu, ashtu si është razi, do me thonë, krijuesi i gjithësisë, dhe ashtu si na ka treguar se si duhet ta fillojmë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e fillojmë me mëkate, e fillojmë me lakuritësi, me përzierje me zgjinive, me muzikë shfrenuese në të cilën vetëm dëgjojmë përsëritje kalle fike. Çfarë me kalle, çfarë me fik? A me kalë zjarën e gjehenemit, i cili ka me na djekë shumë dhimshëm, apo ta fikim hidhrimin Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra ndaj të ndërër lezër, në këto ditë që Allahu i ka daluar, që janë pjesë të muajit të shenjtë, dhe në të cilën kanë thonë djetarët se shumë fishohet se vapi i veprave të mira, po ashtu edhe shtohet dënimi për mëkate që i bëjnë njerëzit, të kemi kujdes të ndërër lezër. Të mos e bëjmë këtë vepër shkak për hidhrim të Allahu subhanahu wa ta'ala. Të mos e bëjmë këtë vepër shkak që mbi neve të zbret ajo që nuk e duam nga hidhrimi Allahu subhanahu wa ta'ala. Jo rastësisht është shtuar numri i divorcave dhe shkurorzimeve. Shkaku është ndoshta prej shkaqeve kryesore se dasmat fillojnë edhe ndërtimi i familjes fillon ashtu si nuk është razi Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe pastaj presim, çfarë presim bereqet? Allahu në Kur'an thot, innel mubedhirine kanu ikhwane shejatin. E treguam në hutbën e kaluar, ata që shpenzojnë, pasurinë e tyre dhe shpenzojnë në haram, ata janë vlezërit e shejtanit. E kush është vllai i shejtanit? E kush është shejtani? Armiku i përbetuar i njeriut, i cili bën çmos që me largu njeriu nga rruga në të cilën Allahu ja ka caktuar që të ecë, dhe me afru më pranë gjehenemit dhe hidrimit të Allahu subhanahu wa ta'ala. Prandaj të kemi kujdes të ndëruar vëllezër. Këto janë ditë të dalluara. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Ma min ayamin al-amalu salihu fihin ahabbu ila Allah." Nuk ka ditë në të cilat vepra e mirë është më e dashur tek Allahu sesa në këto ditë. Thanë të pranishmit, ja Rasulallah, wala l-jihadu fi sabilillah, a nuk është më e dashur vepra e njeriu i cili ka dalë në rrugë të Allahut për të luftuar për hir të Allahut? Tha, wala l-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi malihi wa nafsihi falam yarji' min dhalika bi shay. Për pos njeriu i cili ka dalë në rrugë të Allahut me jetën e tij dhe me pasurinë e tij dhe pastaj nuk është kthyer me asnjërin prej tyre në shtëpi. Domethënë ka ndru jetë dhe ka ra shahid në rrugt e Allahut subhanahu wa taala. Dietarët thonë, Allahu xhaleshanuhu e do veprën e mirë në këtë ditë më shumë se sa në ditët e tjera dhe shpërblen për veprën e mirë në këtë ditë më shumë se sa në ditët e tjera. Në një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Afdalu ayyamid dunya", ditët më të mira të dunjas jënë ditët e Dhulhijjës, ditët e para. Dhe me këto ditë është betuar Allahu në Kur'an duke thonë walejalin asher, këto 10 ditë të para të muaj Dhulhijjë. Pra ndaj të nderuar vëllezër, në këto ditë janë të buar disa ibadete, është ati i pranishëm vazhdimisht namazi, ati është i pranishëm agjerimi, ka qenë prej traditave të gjeneratave të para, që të agjerojnë këto 9 ditë, në veçanti ditën e 9 ditën e Arefatit, për të cilën ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se Allahu i fal mëkatet e vitit të kaluar dhe vitit të ardhshëm. Po ashtu është ditë, janë ditë në të cilët kryhet haxhi, edhe si vjet haxhi bëhet në mënyrë ashtu si është kufizuar për shkak të smundjes. Prandaj ta lutim Allahun që ta largon këtë musibet nga muslimani. Nuk është e pranueshme, nuk është e arsyeshme që musliman të kryen haxhin në këtë mënyrë, të mos ju lejohet njerëzve nga gjithë bota që të vinë të vizitojnë Kabën. Por, kjo është e një përkujtim për të mirësi që i keni pas para asaj
dhe është për kujtim që të jemi falendërues për ato mirësi, po ashtu të kërkojmë falje se ndoshta gabimet tona dhe mëkatet tona janë shkak se akoma vazhdon kjo musibet dhe akoma vazhdon kjo sprov e cila ka zbritur për botë, mbi botën e tërësi e në veçantimi musliman. Të ndëruar vëllezër, prej veprave që i do Allahu në këto ditë është edhe përmendja Allahu subhanahu wa ta'ala. Këto 10 ditë janë ditë të madhërimit të Allahut me fjalët subhanallah, me fjalët la ilaha illallah, me kërkim të faljes me fjalët estagfirullah. Dhe në veçantë janë ditë ku madhrohet Allahu me fjalët Allahu Akbar. Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Këto fjalë Ebu Hurajra dhe Ibni Omeri radiallahu anhuma i përsëritni në treg duke dashme jo përkujtu muslimanve si on ditët e madhrimit të Allahut me fjalet Allahu Ekber. Kur të themi fjalen Allahu Ekber, ne e përkujtojmë madhrinë Allahu subhanahu wa ta'ala. Ja përkujtojmë vetë vetë se Allahu është krijuesi jon, është sunduesi me gjithësinë dhe është i vetmi që meriton të adhurohet. Këto ditë janë po ashtu e ditë të sadakas, të lëmoshës, se cili që e mbron vetë vetën nga zjarit gjëhenimit me sadaka do të jetë i shpërblirë në ditën e gjykimit. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ittaqun nara walau bi shaqqi samtamra." Ruajeni vetveten, mbrojeni vetveten nga zjarit gjëhenimit, qoftë edhe me një gjysmë hurme që jepni sadaka. Allahu nuk e kërkon prej neve atë që nuk kemi mundësi ta bëjmë. E kërkon atë që kemi mundësi ta bëjmë. Prandaj t'i zbukurojmë këto ditë, në vend se t'i zbukurojmë thojza me mëkate, t'i zbukurojmë me veprat e mira, me sadaka, me salavatet të dërguar me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me lezim të Kur'anit, me namazin që duhet ta kryejmë në përpikmëri. Namazi është tylla e fesë. Dhe si që thamë, në këto ditë këto veprat të mira janë më të dashura tek Allahu xhaleshanu ose sa në ditë të tjera. Po ashtu në këto ditë duhet të përgatitemi edhe për kurbanin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Vepra më e mirë në ditën e Bajramit është shtërja e kurbanit." Prej përgatitjes për kurban është që të mos i prekin flokët as thonjet derisa të vjen dita e Kurban Bajramit, sepse atë ditë do ta thërim kurbanin dhe do të lirohemi që t'i bëjmë këto vepra. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Secili i cili ka dëshirë që të thërë kurban, le të mos i prek flokët e ti dhe stonjët e ti deri në ditën kur dhe ta prejnë kurbanin." Kjo vlenë për se cilin që është krye familjar, që është koka e familjes, i cili ka dëshirë të bënë kurban. Edhe kjo është vepër të cilin nëse nuk e praktikojmë, kemi bo një vepër që nuk e do Allahu dhe një vepër e cia nuk përkon dhe nuk përshtatet me edebin dhe terbijen e musliman. Prandaj të ndërruar vëllezër, të mos i humbim këto ditë. Kjo e mundësi që Allahu ti ka dhonë, që ti shumë fishosh se vapët, që të të falen mëkate, që të afrohesh më pranë Allahut, prandaj mos i njollos në mëkate, mos i njollos në mos falenderim ndaj Allahut, mos i njollos në vepra që nuk i do Zoti gjithësisë Allahu subhanahu wa taala. Allahu na lutë që të na bekon, që të na i falë mëkate që i dim dhe që nuk i dim, që të na udhëzon në rrugën e drejtë, që të na bën falenderues, që të na bën ata të cilët e ndjekin rrugën e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam dhe të na largon dhe të largon familjet tona dhe gjithë musliman nga zjarri i xhehenemit, i cili flakron dhe dënimi i të cilët është shumë i dhimbshëm. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.